Mirëmbrëmat të nderuar shikues të Klan Kosovës, jeni me lajmet e orës 20, në fillim të ndjekim titujt kryesor. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës për Kosovën Jakup Krasniqi është takuar në Durrës me deputetin e PDK-s Adem Grabovci. Zyrtarët të Nismës kanë mohuar të kenë biseduar me Grabovcin për politikë. Temperaturat e ulta i kanë shkatruar frytet e mbi 400 trupa të pemëve. Një fermeri nga Rimanishta e Prishtinës, ftohtit nuk i shpëtuan as serat, bujqit nuk shpresojnë të kompenzohen nga institucionet. Qeveria Kosovës ka marrë iniciativë për blerjen e helikopterëve të rinj, por blerja tyre nuk duket se është të lartë sa mund të jetë gjetja e pilotëve pasi në Kosovë mungojnë ata. FSK thonë se kanë një të gatshëm e tjerët do t'i trajnojnë. Grumbullimi i mbeturinave ditore në Vushtre bëhet brenda kësaj qytete, banorët po ankohen se po rrezikohet shëndeti nga bërllogu. Kompania Uniteti thotë se planifikojnë zgjidhje, por u mungojnë paratë. Policia në Shqipëri nuk ka dhënë leje për protestën e opozitës të thirrur për të hënën. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar ndërhyrjen e policisë nëse protestuesit e PD-s bllokojnë rrugët. Kafe turke. Gjeje princin. Mbi 400 trupa të pemëve në pemishtën e një fermeri në Rimanisht, këtë vit nuk do t'japin fryte. Ato i shkatroi të ftohtit, temperaturave të ulta e të rreshurave, nuk i shpëtuan as serat. E përfaqësuesit e bujqve kanë pak shpresë se do të kompenzohen nga institucionet për dëmin që u është shkaktuar. Tash po këshirën për vitin e vetë që dëmon, këtë që kanë që ndëmtu. Kumë, dëmon kje kumë, dhe ashtë, që dëmon që frukti, dëmon s'ka kësha frukti këtë. Njësoj kanë pësuar edhe mbi 400 trupat e molëve e kumbullave në pëmishtën e Gjevat Lahut nga fshati Rimanisht. Dëmon që veqe bushku kalvzu kjo. Moti i ftohtë i këtyre ditëve ja dëmtoi pemishtën që e ka në një parcel prej 50 ari. 90% janë dëmtuar. A ka mbetë ndonjëherë? Ka mbetë ndonjëherë apo prisni një tro problem? Kur gjallën ka mbetë 10%, po ajo dëmon ajo as për veti kur gjallën. Pemtari thotë se përdori disa metoda që të mbrojë të mbjellurat, por kot ndërkohë që deri më tani askush nuk ka shkuar të shoh situatën e tij. S'ka dalë kërkosh hiç. S'kem pas kur çfarë përkrovje për kërkun a ishtë. Të ftohtit nuk i shpëtuan aserat. Kjo është i dëmtume komplet, tërsisht. Moti i ligë dëmtoj fidanet e domateve në serën e Elmi Dobratiqit në Leban. Si vjeti kom bjellë 1400 fidone, gjithsej 215 fidone janë dëmtume. Ndërko përfaqësuesi i bujqëve të Prishtinës Gani Dobratiqi thotë se dëme kanë pësuar, po thuaj se të gjitha ata që kishin pemë të mbjellura në rajonin e krye qytetit. A i nuk ka shpresa se fermere do të kompenzohen nga institucionet për dëmin që pësuan. As dre komuna e as ministria fatkesisht që për ndohet nuk është i raport, nuk ka ndohë fundet veçanta për fatkesi natyrore. Drejtori bujqësis në komunën e Prishtinës, Ferhat Makolli, i tha Klanit në përmjet telefonit se brenda kësa jave pritë të formohet një komision i cili do të dalë në teren për të vlerësuar dëmet e më pas do të ndërmerën masa. Nga Nisma për Kosovën po thonë se nuk do tjeti frytë shumë as takimi kryetarit të Këshillit Kombëtar të kësaj partije Jakup Krasniqi me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës Adem Grabovci. Këta dy bashk me zyrtarë tjerë të lartë të Nismës u takuan në restoranin e një hoteli në Durrës. Mirë po, nga kjo parti opozitare thonë se me Grabovcin u takuan rastësisht për kafe dhe nuk falen për politikë. Sekretari Nismës për Kosovën Bilal Sherifi ka deklaruar se Grabovci ka qenë ai cili është bashkuar në tavolinë zyrtarëve të Nismës, derisa këta të fundit kanë qenë duke u shërbyer me pije. Ai mohoi të jetë biseduar për politikë. Ndërkohë, kryeministri Isa Mustafa është shpresë se nuk i friksohet zgjedhjeve. Ai shkruajti në Facebook se e din që është më vështirë të punohet dhe të përmbushen zotimet para qytetarëve se sa të mbahen zgjedhje, por si kryeministër nuk u trembet sfidave dhe përmbushjes zotimeve si që janë pajtuar me këtë koalicion qeverisës. Mustafa shpreson se as kuvendi dhe deputatit e kuvendit nuk do dorëzohen para kauzave të rrejshme për demarkacionin, sepse
e vërteta gjithherë del në shesh. Shefi qeverisë vlerësoi se thua se po harrojmë ushtrinë, po i harrojmë investimet e mëdha, po i rrezikojmë liberalizimin dhe po kërkojmë shkas qoftë me emocion, qoftë në mënyra tjera për të shkuar në zgjedhje. Kryeministri Isa Mustafa ka marrë iniciativë për hulumtimin e tregut për blerjen e helikopterëve, por kjo nuk mund të jetë telash i madh, aq sa gjetja e pilotëve për të drejtuar këto fluturake. Në Forcën e Sigurisë së Kosovës thonë se ka një pilot të gatshëm dhe mund të trajnojnë edhe të tjerë, njësoj thonë edhe në polici. Helikopterët e këforit janë opcioni vetëm indimes nga ajri, në raste emergjente. Por për një kohë jo fort të gjatë, Kosova do t'i ketë helikopterët e vetë për këso nevoja. Kjo pasi Kryeministri Isa Mustafa tani më veç ka marrë iniciativë që të hulumtohet treg për blerjen e tyre. Ne tani e kemi autorizuar që të rrumbullaksojmë atë pjesë, të gjejmë adresat ose furnitorët kryesor me cilët ne mund të bëjmë pastaj kontraktimin e helikopterëve. E ata shqipistë mund të shfrytëzojnë edhe këtë aeroportit të Gjakovës, të cilin Mustafa vizitoi të premten. Edhe ky ambient këtu për cilin ne po flasim, do të është një ambient që është i përshtatshëm edhe për atë njësit helikopterëve, edhe për aeroplanë të vegjël të cilët ne mund të kemi nesër si Kosovë, qoftë si aeroplanë qeveritarë, qoftë ata që shfrytëzohen për nevoja komerciale dhe nevoja tjera. Por bledhja e helikopterve nuk duket se është telash, sa mund të jetë gjetja e pilotve. Me gjithat kjo qështje si pas komandantit të FSK-s, Raman Ramës mund të zgjidhet letë. Aktualisht ne kemi një pilot, dëmonë që ka përfundu dhe është mesin tonë, dhe ne jemi në para pregaditje dhe jemi në kontakt me partnerët tonë, që do t'i pregadisim edhe pilot dhe teknik dhe gjithë stofi që është që duhet për helikopter. Se kam personel në fushën e pilotimit, e thonë edhe në policinë e Kosovës. Këta të fundit në përmjet postës elektronike, gjithashtu i kanë thënë televizionit se në rast nevoje mund të trajnojnë edhe personel shtes. Por se numri i pilotve në vend është tejet solid, e thot edhe ish piloti helikopterve, Ajet Bajrami, që ka më shumë se 30 vjetë përvojë në pilotim. Por si pas ti, kjo zgjidhet me një plan arsimimi në këtë lëmi. Në varët për shkollat janë të organizume shkollat të pilotimit. Për përmeni vetëm të Maqedonijës e kanë shkollën e pilotimit që zgjatë 18 muaj për pilot. E kanë dame, filetuajnë në fillim në aeroplanet vogël, dëzlina, ma në bel, mas 18 muaj e dalin si pilot. E kosto e operimit si pas ti nuk është shumë e lartë. Nuk kom problem për me mbajtë helikopterin, 1, 2, 3, nuk kom problem, as pak së në problem. Se dhe tjera shtetë, dhe Maqedonija i ka, që ashtu, po i ka 13 helikoptera. Këtë shtetët fëqinë që ka i kemi kanë helikoptera, Shqipëria ka shumë edhe përdurësh mirë. Kosova është vendi vetëm në rajon që nuk posedon mjetë fluturuese që shërbejnë në operacione emergjente nga ajri. Një institut ka gjetë se bugjeti Kosovës nuk po menagjohet si pas rekomandimeve të Komisionit Evropian. Në analizën e GAP, thuhet se ngjecit janë evidentuar në fushën e drejtësisë dhe të administratës publike. Pak më shumë se 2 miliard euro ka vlerën bugjeti i vitit 2017, që është edhe më i lartë i krahasuar me ata para prak. Bile paraqitja ti u bë me mburjen nga krerët e qeverisë e dikasterit të financave. Mirë po si pas një analize të Institutit për Studimet e Avancuara, bugjeti i vitit 2017 ka ngecje pothuajse në gjdo kategori sa i përket përmbushjes e rekomandimeve të Komisionit Evropian. Si pas këti hulumtimit, telashët më të mëdha i kanë sistemi drejtësisë dhe administrata publike. Nëse shikohet administrata publike në përgjithësi, kemi mbi gabim me të punësuar, por nëse shikon departamente specifike aty ku ka nevojë të rritet numri i të punësuarve, nuk ndajnë buxhet të mjaftueshëm, arsyetim se nuk ka buxhet. Në GAP probleme shohin edhe mungesën e inspektorëve të punës, e që thonë se nuk hasin e mirë kuptim nga Ministria e Punës sa i përket vlerësimit e tyre për kritikat e Komisionit Evropian.
E veç ngeqeve këta thonë, se ka edhe raste ku është bërë më ketë se vitin para prak. Kritika kryesore është mungesa e buxhetit për mbrojtjen e rrugëve dhe çka ka ndodhur këtë vit përkundër rekomandimit të Komisionit Evropian, buxheti për mbrojtjen e rrugëve është ulur për 30%. Si përfundim i hulumtimit, Instituti GAP, 9 institucioneve ju ka bërë një listë rekomandimesh. Në GAP presin që rekomandimet e Komisionit Evropian për vitin 2017 të mos dalojnë fort nga ato paraprake. Gjendja shëndetësore e ish kryeministrit Kosovës Bajram Recepi mbetet e njëjtë edhe pas operacionit të cilit i është nënshtruar ditë më parë. Këtë ka konfirmuar zëdhënësi i Qendrës Klinike Universitarit Kosovës Shpend Fazliu, duke thënë se Recepi ndodhet në kujdes intensiv. Sipas asaj, gjendja e Recepit po përcillet në vazhdimsi nga mjekët. Fazliu ka thënë se bazuar në konsultat me ekipin mjekësor, Recepi do të vazhdojë të qëndrojë në intensiv. Lëndime ka pësuar një i dyshuar për vjedhje në Prizren, a i të shtunë në mbrëmje bashkë me një person tjetër, kishin hyrë për të vjedhë në një banes në rrugën Gjavet Bajraktari. Si pas policis, derisa dyshuarit ishin brenda banesës, kam vrejtë se është këthyër pronari. Njëri prej tyre duke tentuar për të ikë, ka kërcyër nga kati i katërt, i dyshuari ka pësuar lëndime të rënda trupore dhe i njëti është dërguar për trajtim mjekësor në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Në Prishtinë u shënua dita e përkujtimit viktimave në komunikacionin rrugor për mes aktiviteteve të ndryshme, u apelua për më shumë kujdes në trafik që të evitohen aksidentet. Po kalon të rrugën në vendin e përcaktuar për komësor, por një vozitës nuk respektoj shenjat e trafikut dhe goditi komësorin. Aty afër ishte edhe automjeti ndihmës së shpejtë që i dha ndihmën e parë të lënduarit e më pas e morën për ta dërguar në spital. Ky ishte njëri nga tre aksidentet e trafikut që u improvizua të dielën në Prishtinë. Ato i organizoi qendra për zhvillim multikulturor Impact, që me motën "Më kujto me kujdes" ka shënuar ditën vendore të përkujtimit të viktimave në komunikacionin rrugor. Kjo ditë në fakt shënohet për dy arsye. Domethënë, e para është që ti përkujtojmë gjitha viktimat që kanë pësuar në aksidente gjatë vitit në Kosovë, por njëkohësisht duke i përkujtuar viktimat në trafikun rrugor, kjo të na shërbej neve si qytetarë të gjallë, na shërbej domethënë si impuls për të përkujdesur më shumë gjatë përballjes tonë me trafikun. Pavarësisht se ekziston edhe dita botërore për kujtimin e viktimave në aksidente, Berisha po thotë se duhet të kemi një ditë vendore për këtë. A i dha edhe sharimet sepse kjo dit u vendos të jetë 23 prilë. Dita 23 prilë ndërlidhet me vdekjen aksidentale të një djali ekskursionist 10 vjeçar para shpisime në vitin 2009. Na ka marrë mendja që kjo datë, pra data 23, duke korespondua edhe me datën e vdekjes së djalit ekskursionist edhe me datën e dhënjes së filmit si përkujtim për djaloshin ekskursionist të jetë ditë vendore për kujtimin e viktimave të komunikacionit rrugor. Gjatë improvizimit të aksidenteve, tri autoambulancat lëshuan sirenat e tyre për një minut për nder të kësaj dite. Organizatorët treguan se kanë kërkuar ndihmë edhe nga institucionet, Ministria e Kulturës dhe Ministria e Diasporës, por nuk kanë marrë ndihmë nga askush. E kjo ditë në Prishtinë shënohet që nga viti 2011, ndërsa organizatorët janë të bindur se kjo datë tashmë është bërë tradicionale. Në Vushtre, disa banor janë në hall me mbeturinat, ata po ankohen se kompania Uniteti po i grumbullon ato fare pranë shtëpive të tyre për t'i dërguar më pas në deponit rajonale. Në kompani bën me dije se po planifikojnë zgjidhje, por këtë problem po mungojnë parat. Mbeturinat e kret Vushtres grumbullohen në këtë vend para se të dërgohen në deponin rajonale në Gërmov të Mitrovicës. Kretë kjo po bëhet fare pranë shtëpive të tregu. Banorët e kësaj ane po ankohen se grumbullimi i tyre në këtë vend po sjell të lashe. Kur verës nuk punu me dalë njerën të ras, me thonë dalëm një mrami ose një mëngjes pe i erës bardhokës. Rreth i pari shpive mas pak të janë 30 shpi, po vinë që është njësër, këtë kjo pjesi, ku është reka, atje ku thunë në apërte bagremave, atje e të tjera.
Si pas banorve, mbeturinat po rrezikojnë edhe shëndetin e atyre që jetojnë në këtë vend. Unë edhe pej infektimit shoqën, spital që e këmë pas 3 mujtë ditë, këmë nga masajna me senës i trap, edhe prap se prap kur gjithë. Mbeturinat nga kompania Uniteti këtu grumbullohen që nga pas lufta. Një zgjidhje tjetër nuk u ofrua asnjëherë, ani pse banorët kërkuan një gjë të tillë. Komuna duhet më mendoj këtu, s'mund mu zhvendos kjo pjesë e qytetit, ne jemi në qytet. Ata duhet më mendoj ku më disloku, edhe jo më mbledh gjatë ditëve të punës këtu, një herë në javë më largu prej këtu. I kontaktuar nga Klan Kosova, Islam Latifi nga Drejtoria e Shërbimeve Publike në komunën e Vushtrës tha se nuk janë në dieni që kompania e kontraktuar bën grumbullimin e mbeturinave në këtë vend. Në anën tjetër, drejtori kompanisë së pastrimit Uniteti, Skënder Tahira, i tha se këtu grumbullohen mbeturinat ditore të cilat më pas dërgohen në deponin rajonale në Grumov të Mitrovicës. Krejt kjo sipas tij bëhet për shkak të mungesës së mjeteve financiare. Ai bëri me dije se së bashku me Gizin Gjerman po shikojnë mundësitë e dislokimit të kësaj deponie diku tjetër, e kjo pritet të bëhet deri në fund të këtij viti. 23 prilli është dita ndërkombëtare e librit dhe e të drejtës autorit, por sa lexohet në Kosovë, do ta mësojmë nga kronika në vazhdim. Rall her bie në sy ndonjë autor që lexon libra në këtë autobus të linjës Prishtinë-Fush-Kosovë. Megjithatë, dikush i bie shpesh të udhëtoj këndej pari preferon një gjë të tillë. Unë nëse libra do të më lexon nëpër autobuse, me ukon për shembull, është një sanë që duhet me ledu. Unë për veti ledzojnë dhe e rol, autobus. Por ata që ledzojnë që ato timit janë të pakët. Unë udhëtoj shumë shpesh në për autobusave, shumë rol. Rol e hesë këmë po që ka në dikur që ledzojnë në për autobusa. Pas shumë të në telefona, sene. E në për udhëtime më të gjata ledzojnë më shumë. Një gjë të tillë më tepër e bëjnë studentët. Gjatë udhëtimit zakonisht preferoj me lexo, po gjatë realisht më shumë në kohë të provime. Ndaj edhe në telefon, nuk jam që nuk e përdori. Por është dikush që gjatë udhëtimeve preferon leximin, posaçërisht kur merret rrugë nga Prishtina drejt Prizrenit e Ana Sjelltas, që udhëtimi zgjat rreth 2 orë. Qytetarët e qytetit tuaja janë shumë më ndryshe se na. Pse marrin librin, lexojnë, nuk i intereson veç e pyet sa nisesh edhe sa zgjat koha. Kushtet e na është e kundërta. Me telefonan vesh, me cusla, me gjërat. Interesin për libra po ka në për disa kafene të krye qytetit. Kafeterit për gjithësi që ka një muzik më të qetë, një muzik kështu të letë, jo këto pompoze, mund të lexohen dhe me një kafe të mirë, një libër i mirë shkon. Këto libri po shfrytëzohet edhe për gjëra tjera. Në shumë kafeteri, libri po përdoret edhe si pjesë orendive, për të zbukuruar lokalin. 23 prilli është dita ndërkombëtare e librit, si edhe të drejtës së autorit. Kjo ditë filloi të shënohet nga viti 1995. Vushtria do të bëhet së shpejti me muze, në fakt pas restaurimit në muze do të shëndrohet një shtëpi teje të vjetër. Për këtë tashmë janë ndarë edhe mjetet financiare. Njëhe si shtëpia e Mahmut Ag Gjinollit, por për pak muaj do të quhet Muzeu i Vushtris. Ky objekt që besohet se u ndërtua në kohën e perandorisë osmane në fund të shekullit 19, tani do t'i nënshtrohet restaurimit dhe konservimit. E kjo do të bëhet me 163.000 euro të ndara qysh në janar të vitit të kaluar nga Ministria e Kulturës dhe Komuna e Vushtris. Pasi që të konzervohet dhe restaurohet, objekte do të përshtatet për nevojat të muzeut dhe këtu do të jetë një muzej kompletuar, do të kur po themi kompletuar me gjithë sektorët, qoftë me sektorin historisë, arkeologjisë, etnografisë dhe sektorëve të tjerë. Këto hapësira brenda shtëpisë dy katëshe nuk do të shërbejnë vetëm për ekspozime të muzeut. Njëra nga kthinat si bibliotekë profesionale për nxënës dhe student, po edhe për ata do të që e duan leximin, por edhe kthinat të tjera të shërbejnë pse jo vend ku artizanat qoftë nga komuna jo gjithashtu edhe nga komuna tjera të vinë të punojnë punimet e tyre. E ndërtuar me një stil të veçantë, ky objekt që e fillimisht si shtëpi banimi, ndërsa më pas shërbeu për shumë çka. Pas luftës së dytë botërore u shfrytëzua si objekt i administratës e më vonë edhe si shtëpi shëndeti dhe strehë për shumë familje, përfshirë edhe disa që qëndruan aty pas luftës së fundit.
Por komuna nuk e ka fort të lehtë të restaurimin, pasi që nuk ka të dhënat të sakta se si është dukur ky objekt dikur. Gjatë bisedës që kemi bu me disa ekspert, ka thonë se mundet të jetë ju përshtatë dhe të të muzeut si pas sektorve, deri sa mungojnë dhënat. Për objektin i cili në vitin 2011 u fut në listën e objekteve të mbrojtura të trashëgimisë kulturore, ministria ndau 140.000 euro, derisa komuna 23.000 të tjera, ndërsa tenderi i restaurimit është hapur këto ditë. Punimet që do të fillojnë këtë vit, do të vazhdojnë edhe vitin tjetër. Mirë po, ky nuk është investimi i parë në këtë objekt. Para disa vitesh, në këtë objekt ishë shpenzuar rreth 80.000 euro për restaurim. Ndrojmë temë, drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Gjurić, ka thënë për agjencinë ruse të lajmeve Sputnik se serbët që jetojnë në Kosovë janë tmerruar kur kanë dëgjuar deklaratat e Edi Ramës dhe Hashim Thaçit për Shqipërinë e Madhe dhe bashkimin e shqiptarëve në një shtet. I pyetur nëse deklarata e kryeministrit të Shqipërisë ishte një lëvizje taktike apo një pretendim serioz, Gjurić ka thënë se deklarata e tij do të përkthehej në një aksion konkret, kjo do të përbënte thyrje të ligjit ndërkombëtar. Gjurić është shpresë shqetësuar edhe për faktin se askush nga Bashkimi Evropian nuk po reagon për këto deklarata të Ramës. Policia në Tiranë u ka bërë thirrje qytetarëve që të mos bëhen pjesë e protestës së opozitës e paraprakt për ditën e hënë, pasi kësaj të fundit nuk i është dhënë leje për një tubim të tillë. Partia Demokratike është këmbëngulse për mbajtjen e saj. Policia e shtetit i bën thirrje qytetarëve të mos i bashkojnë protestës së opozitës, pasi policia nuk i ka dhënë leje për të zhvilluar këtë tubim e për rrëdhoj është i palishëm. Të gjithë ata që do të marrin përsipër, të shkojnë pas politikanëve të kujdo subjekti politik, për të cënuar rendin publik, penguar qarkullimin e lirë të njerëzve e të madhrave, dëmtuar bashkëjetesën qytetare dhe ekonominë e bizneseve, do të përballen me ligjin. Tubimet të tilla të palishme mund të shfrytëzohen edhe nga element kriminal ndaj qato, kujdesi bën të thirrje disa herë qytetarve të jenë vigjilentë nëse ndodhen pranë këtyre tubimeve. Por këtë pralajmërim të policisë, Partia Demokratike e cilësoi si një kërcënim ndaj qytetarve me urdhër të Edi Ramës, si edhe një përpjekje të dëshpëruar për të ndaluar popullin të shprehet në të njëjtin stil si drejtuesit e policisë, Partia Demokratike bëri të ditur çdo funksionari me uniform blu se do të filmohet e do të regjistrohet emër për emër kushdo që tenton të pengoj apo intimidoj qoftë edhe një qytetar të vetëm. Për mes një deklarate për shtyp, Partia Demokratike parlamentaron se do të mbajnë përgjegjësi penale para ligjit dhe nesër do të përgjigjen derin me një çdo drejtues shef apo punonjës policie që do të tentoj të cënoj të drejtën sovrane të qytetarve për të protestuar paqësisht. Nga vendi ku opozita po vazhdon grevën në Tiranë, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar rënd kryeministrin Edi Rama për afera korruptive dhe shpërlarje parash. Në vazhdim do të ndjekim një kronik të përgatitur nga kolegët tanë të ABC News. Në ditën e 65 të protestës, mblodhi sportistët për të thënë se ndër të tjera, Kryeministri Rama dhe qeveria që drejton nuk ka kohë të merret me ta por me kriminalët. E din të gjithë. E din policia, e din ministri i Brendshëm, e din kryeministri, por nuk guxojnë ta prekin me dorë motoskafin e Habilajve. Sepse Habilajt janë pronarët e vërtetë të kësaj qeverie. Në listën e zezë të denoncimeve të opozitës, këtë herë është edhe një bank. ABI Bank ka për aksioner dy investitor të privatizimeve në Rusi në vitet 90, që kanë regjistruar fondet e tyre në Cayman Islands. Kryetari i Partisë Demokratike shkon më tej, me sqarimet se kush është në bordin e kësaj banke. Është bashkëshortja e kryeministrit shqiptar. Është edhe një farë Rece Schlauch, ish ministër federal i Gjermanisë dhe sot ndër lobistët kryesor të Edi Ramës në Berlin. Këto deklarata është gatit i përsëris edhe në ndonjë gjyq të thirrur prej kundërshtarëve politik, por shprehet dyshues nëse mund të vijë ndonjë fletësirje nga gjykata. Po pse s'do ta hapin gjyqin? Pse? Pse? Kanë frikë mos dënë gjë tjetër, ha? Duke i risjell në vëmendje bllokimin e akseve kombëtare ditën e hënë, Basha bën thirrje për protestë paqësore.
dalim në arenën ndërkombëtare. Miliona francezë ju drejtuan kutive të votimit për të votuar në raundin e parë për president vendit. Rezultatet e sdieljes pritet të kenë ndikim në situatën geopolitike në përgjithësi, përfshirë edhe të ardhmen e Bashkimit Evropian dhe raportet e perëndimit me Rusinë. Current president François Hollande voting in Tulle. I dha votën njërit nga 11 kandidatet që do t'i zë vendin si president i Francës. Sikur François Hollande të drejtë vote për zgjedhjen e presidentit kanë edhe 47 milion francezë. Për këtë gjithandej vendit u hapen më së 60.000 vend votime. Zgjedhjet mbahen vetëm disa ditë pas vrasjes së një oficeri të policisë në Paris, për të cilin përgjegjësinë mori shteti islamik. Franca gjithashtu përball edhe me sulme tjera terroriste dy vitet e fundit. Për siguri në ditën e zgjedhjeve u angazhuan afër 50.000 policë dhe 7.000 ushtarë. Analistët vlerësojnë se rezultatet e votimeve të së dielës në kuadër të rrethit të parë të zgjedhjeve mund të kenë ndikim të madh në situatën geopolitike në përgjithësi, përfshirë të ardhmen e Bashkimit Evropian dhe raportit e perëndimit me Rusinë. Sipas sondazheve, kandidati i qendrës Emmanuel Macron dhe lideria së djathtës ekstreme Marine Le Pen janë favorit në raundin e parë të zgjedhjeve. Por edhe kandidati konservator François Fillon dhe politikani së majtës ekstremi Jean-Luc Mélenchon pashtu kanë gjas për të kualifikuar në raundin e dytë që mbahet me 7 maj. Si pas analisteve, pas ulmit e fundit lideria frontit kombëtar Marine Le Pen, 48 vjeçare, e portretizoi veten si kandidatë të vetme të aftë për të mbrojtur vendin kundër ekstremistëve. Rrjedhimisht fitoria eventuale Le Pen do të arrisë ndjenjën e izolimit në Evropë. Le Pen gjithashtu në të kaluarën ka folur me admirim edhe për politikat e presidentit rus Vladimir Putin dhe ka mbështetur tërheqjen e sanksioneve kundër Rusisë. Për orientimin e politikës së Parisit vendosin vetë francezët. E rezultatet e para për vendimin e tyre pritet që të dalin pak para mesnatës. E si pas një sondajit publikuar të shtunën, partia në pushtete e Britanisë Madhe, partia konservatore, ka një përkrahje prej 50% që e vë kryeministren e vendit Theresa May në rrugë drejt një fitore të thellë me 8 qershor. Ndërsa partia kryesore opozitare, partia laboriste, ka mbetë palëkundur me vetëm 25% përkrahje. Sondazhi gazetës Sunday Mirror me rreth 2000 njerëz të anketuar ka treguar për një rritje për 4 pikë të partisë konservatore nga java e kaluar dhe është përkrahja më e lartë e kësaj partie në sondazhet e kombres që nga vitin 1991. Çdo gatim ka shije më të mirë kur gatuani me miellin Delino. Gatuaj me miellin e ri, gatuaj me dashuri. Delino. Ti kujtojmë në fond dy nga titujt kryesor. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës për Kosovën Jakup Krasniqi është takuar në Durrës me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës Adem Grabovcin. Zyrtarët e Nismës kanë mohuar të kenë biseduar me Grabovcin për politikë. Temperaturat e ulta i kanë shkatruar frytet e mbi 400 trupat pemve një fermeri nga Rimanishta e Prishtinës. Të ftohtit nuk i shpëtuan as serat, bujqit nuk shpresojnë të kompenzohen nga institucionet. Të nderuar shikues, po e përmbyllim këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.